Shifsha motrën, ta shif boksin e motrën. Ta shkërdhej nërën e familjes mërë pjellë motre. A me mu me është ti? Po të shifsha të motrën birë pjellit. Më të shkërdhefsha rëp. Po si e pjellë rëp, shumë të hangër buk me vajzën në ujë. Dil po s'ta kam shi nërën e familjes. Ju thoni qa doni ju pjellë motra, ju varikarista, ju qerra, po unë ja kam shi motrën. Tre vetë kanë qenë si pjellë ropsha, një të rujt katër. Ju u shkërdhej nërën e motrës, ja u shi rëp. O hajde shtu më ketë shifsha motrën, vetëm hajde daloni. Hajde daloni dhe shifni, ju shkërdhefsha ta motrën në pjellë. Marë pjellë ropsha, të pa borni ju shifsha rëp në pjellë. Pse nuk erdhët kur isha me njerëz unë, me meshkuj. Gjetë të qenë me femën aty të tremak si femën. O ju shifsha motra, po ju s'keni burrni, moj, o ju shkërdhefsha rëp, o ju shifsha nerën e familjes. Ma djem pjellë motra si ju s'ka. E, kush është ai me mjekër? Kush është ai me mjekër? Ai. Kush është njoni me mjekër, me mjekër? Hale takona pjellë motra, ta qojnë lokacionin, e takona e merri gjithë me vete, ti shifsha motrën, e ta shohim kush gjun kallash. Merre të shifsha motrën, pjellë ka të dojë më të mirë në fis. Ka të dush, një me mjekër, një me mjekër, si e ka emrin ai? Një me mjekër që shtu pak, nga ata dy vëllezërit ishin, jemi baka, tha që që kajnë, tha. Ku di unë kush kajnë, jam baka, o të shifsha nerën e familjes. Amarildo, nxirrni Amarildon, vdek e pjellë rëpsh, me tre vetët kam shirë, ta kam zi ftyrën, në motorqim. Kujto se s'bi unë, o të shifsha motrën, i kam ra burra më të mirë se ti që ka qenë për vrasje, o rëpshim, jo ti davaj rëpshimi, pjellë motre, shkërdhefsha nerën e familjes. Rëp shkërdhimi. Zire, dil, dil. Dil, vetëm dil o pjellë motrën blaj, dil e të shoh mirë si je, edhe e lejmë ku të dushi takimin, me motorqim. Dil je, pa po do e shkuri që doni ju. Mu sot më hangër karë hiq në motër. I fusë i shumë qakis, se unë pjellë në anë dola fitim. A kur ta me femën isha, tre vetë qenë, një të rujtë atje katër, ja qiva motrën, ja ka majtë ftyrën. Boksieri kaj. Ku je o boksieri kaj? Vetë qifsha nerën e familjes. Shive. Shive si i kanë hedhë. Ha. Shi qa burrash janë, a ishe? A ishe qa burrash janë? Pse se erdha qifsha motrën, a marit, pse se erdhe, pse se erdha atje më qifsha München, pse se erdhe në pidhin e motrës tate, ha, ta qifsha motrën, hale ma kajnë, hale ma shit pol kajnë, ta qifsha nerën e familjes, a Marilda kari, e ka qifsha rëp, qifsha boksin e motrës tate, e pidh rëp zjal, e qifsha rëp, qifsha nerën e motrës. Dil vdek familja, po ta majti bytha dil me live hap, edhe të shohim mirë si jem ftyrë. Në qoftë se ti nuk jetë nxime, vdek familja, unë kur sy më TikTok e dal pa brek mes autostradës. Marr pjellë rëp zjal. Në qoftë se janë burrat dalin ballë për ballë. Jam e marrë mu të hangër buk si pjellë mota si fuksa nga mrapa, si rëp shkërdhima, e u qifsha rëp djem pa besë. Nga jeni ju, e u qifsha rëp. O rëp shkërdhima, o, o dërqima. O, ju qifsha. Si e ka emrin qaj më por qaj pjellë motra por. Qaj me mjekër, si e ka emrin qaj? Thuj dale pak. Thuj dale pak, thuj dale. Thuj dale pak, si e ka emrin qaj? Amarildo, dil, dil, dil vdek familja, dil edhe story. Dil edhe story, sa ashtu ishi si jam. Dil edhe story, a qifsha boksin e motrës, o rëpshim. O pill motrë, ti ke bo boks me rëpshim për qef, po kam bo për hall. O motër qim, ju kam shi rëp t'ju gjyt njerëzve, se më ka zënë halli, ti e bo për qefin. Motër shkërdhimi, rëpshimi, qifsha nerën e familjes. E, gar, e pill rëpsh, ma rëpshima, ma fuksa vdek familja. Si ka nik me vrap vdek familja, janë shpërndoja në llakat. Shpërndoja si u qiva motra. Motër shkërdhima. Dil, dil, o qifsha rëp. Dil më qifsha nerën e familjes. Dil më live su kam të dalun, o pjellë motre. Dil e qofim, ja kush është më i nxim. Ja qif dhefsha non e motre që ti më e dera shtëpisë. Pjella të rëbëve. E gara motër qima, boksier kari, Amarilda kari. A do pjellë motra, do më dalë tek e tek, qifsha motrën. Dalim tek e tek, o qifsha të familjen pjellë. Shi po s'kam bo dy ftyrë, sho motër qi mutit. So ta qi nerën e familjes, po lisha të hangër buk. So ta kisha fut thik zemër, o pjellë rëpsh. Dil, dil, dil si të pa, dil që të më live qifsha rëp, të se jedh story. Shohim mirë si e ke ftyrën e nxime. Ha ta shkërdhefsha motrën pjellë. E pjellë rëpsh. Hale ma shit kanë. Hale se është ngrit qifsha motrën. Hale o të shkërdhefsha rëp. Ti muj si vetëm që ki thonë, do ta hash ta qifsha motrën, ti shkërdhefsha rëp, e qatë moj e dera shpis, mër pjellë motrën, mër rëp qim. Çdo ti me thanë do ta hash e do ta pish. E qifsha rëp. O, rëpshi. O, qifsha motrën. E, motër shkërë. Mojsiu, Mojsiu të hakarin. Aja rëpshi, mërë burra, aja varikarist. Mojsiu ashurra, Mojsi kari. Po s'ka lidhe Mojsiu, jo se ka qenë to vlezit e kari, që ka qenë to baka i kari. E, qifsha motrën pjell. Po se mërzit, po vdek familja nuk e qaj karin. Rëp të e motrët, vdek shërëp, se s'kam ku pala si telefon. Ja kam fut me kry rëp të e motrët. Ishte të mojt, ja kam plos me kry, ishte bab vdek familja. Ja kam ullë tokë mbyll, si pjell rëpsh. Aty baba kanë ikë rëp shima, se ikën motor shkërdhimat. Se kujtu se mos po vjen i policia, në i gja, ku i shio rëp, se qa ikën. Jo, ishte një me mjekër, një me mjekër pak me flok. Më tha mu që ke pas me baka, më tha mu. Rob mu s'më kujtu kush baka kari, qa baka thu, thashër. Edhe aty pjellat e motës, a këta njëri ishte të gjezu, e njëri më gjyti më shkop mua, këta më rashi ka qafa. Një pjell motër, një motor shkërdhym. Kurse ky pjelli i rëpë tjetër ishte të majt mu, ja plas me kujt, ja shi motrën pjell. Se miku zani, qifsha rëp pjell. E qifsha rëp. Amarildo është, Amarildo qifsha motrën. A dil, dil, dil vdek familja, dil më lajk. Edhe shifet si duka po ftyrë, o qifsha motrën, gëjë njerëzve. Tërgëjë njerëzve, o pjell rëp. E qifsha motrën pjell. Qa boksier kari jeti ma qifsha rëp. Veti treti si pjell rëp. E qifsha motrën. E më hangre kari. O të shkërdhimi. Rëp të e motrët mirë jam. Në anë e motrën ma mirë s'ka mua rëp shpije. As më ha kari hiq. Pjell ropshat. E kam shu që telefon, ja kam shi motrën. Hajë, o pjell ropsh! O qifsh zor më vlla. Tjetër të hangër buk me femën, po si pjell motra të artë gjujt mbrapa krave. E, u shkërdhefsha rëp. Rëp të e motrën, mu ma ka bo zoti rrisë, nënë e motrën si si jam. Shnësh si molla jam, vdek familja. Rëp të e motrat, ja qifsha motrën, i vdek familja, i rëf kanceri, mu mbyth, e mu ngoj, e mu mcica, që atë keni në familje rrencit, në qofë se nuk është i nxim që jam Marildo Kari. Dalë në anë e motrës që aty me ftyrë, po nuk që i nxim, ai vdek që familja, unë kur si imam TikTok, e rëp të e motra dal pa brek, pa brek dal. Po ai që më ka spjunu unë, ja qifsha motrën, e rëp familjen. Pa po më ka myt kari, po më ka myt ka kari. E ka qifsha rëp. E ka pjell motrës, ato më ngju kush. Tre veta si pjell rëp, sa s'din me gjujt. Ja fute ja shiva motrën bir pjellit. Rëp shimat. Pjell rëp shat. Ju mos të rruni karin, ju kalamajt me na qani karin si shumë. Amarildo, ai rëp shimi ka qenë, ai pjell motra. Ai më të shkërdhimi. Kam plagos Gucci, që ka i mi bë Gucci të ne? A mos jam gjatë doktor unë? Se i shive rëp. Ta kem plagos, Allah, që kam i bon? Pa ja, se ka spionu në i pjell motrë, më nga prem besë në i motrë shim. Ja shif sharëp, më pjell kush më nga prem besë. Po më vje keq për asaj vajzë, su tre ma jo shkreta, ku më ha ka i mu mërë burë. Si puna aty nga, atë ishi varikarista mërë burë. Atë e mësu të rren ring me boks, me doreza, me kokore. Hajde o qifsha motrën, hajde. Hajde o pjell motrë, të fus në i thik barku, të shirë, po mos hali si pjell motra, të gjyt më bakrave, si e rapshima, që jam botë më rrëtë karin, ha ha ha. Hajde ma shit kar. E e mos më rruni karin, ju lau, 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 se na rrëtit majnë e karin. Na rrëtit karin, pjell ropsha. Ma të shkërdhima. Qa rapshima sa djallë pa besë. O, dale, jo thuni që doni ju. Mu nuk ma kaj, po që burr dale jam Marildo, qa ka aj? Son si njëfat e varikaristat. Ai me mjekër që shtu, dalen vdek familja të hedhe story, se në live në ashasyn, su ku dole atëherë, se ka dalë me atë kozakarin, dale që ty, po që se nuk është i nxim, vdek familja, unë kur si më më live, e dal pa brek që to. Dale, qofë se nuk është i nxim, ja kam fut me kry vdek familja, kam t'ja kam drill. Kam t'ja kam drill, ja kam fut me gjithë shpirt. Isha të i nejt me stil, po i boja kjo që kesh, a kupton sukur ja kupton mi fjalë jam fajtore në i gjo. T'ja kam fut pjell motrës, nënë e motrë kam në tokë si pjell rëpsh. Mos qesh jo kozak, o varikarist. Se mus mu ma merr kush telefonin se ku ta kanë marrë ty nga dora. O rrëtkare, shiku jam, shnosh si molla jam. Vllai karit. Pa gjak në kokë, po varet e varikars, se ku jam gërdhish. Se normal është shoku, se edhe gërvishet robi. Qifsha shumë qakizin bëth. Pa, hum, hum, kari, kari. Hajde mani kari. Hajde o shokë se jam mësu me këto tjerë, to si i rrejnë, i bojnë, nuk i kthejnë dorë. Dale, dale, pjellë ropshi. Dale. Dale me ftyrë taman si pjellë motër që është. Dale dhe ta shofe, rop shkërdhime. A qifsha rop dhe ty, pjellë motre. Po më vdekt familja, ja qifsha motër rrencit, ja shkërdhefsha rop të farafisin, i vdekt familja që atë këtë për zemër. Po dolja Marildo, me hedh story, ose me dal në live, tamam që s'kam të dal unë, me story. Vdek shirop, unë kur si më në TikTok, që ose nuk ka të nxima ai, shenjë ftyrë. Vdekt familja. Pa qa hako rezën se qifsha rezën bëth, rrëtkar. Qifsha rezën bir bëthës. Vari kari, si dhe ka më kar. Pa ata kanë ardhë që aty keshe me bë buja, kupton? Shi që bëjmë na i si pjell motra. Jega burr vari karin. Halla të bëj zotë, thotë se të njoh, thotë 100% e ke gudit. O, i vdekt familja, o zot, o zot, o zot, o zot, o zot, o vdekt familja mu, që të kem për zemër, e shkofsha burg gjithë jetën, qoftë se nuk e kam fut qështu me kuj bab, vdekt familja muar me ja kam, ja kam rrëtllu tokën, vdek shirërëm, rrëtllu tokën ja kam, edhe po të rash me kuj unë e ke dorë me nisë, unë të zi o vlla. E ke dorë me nisë, po të kapi kujt një jem, që të në unë të zi, qi pjellën e motrës. Thuni Amarildo, shkuni privat, dil thuj, hi dhe story, qaj me bjekër, se se di unë është Amarildo, kush pjellën e motrës asu se njëth, dale ai, edhe ta hedhe story, ose dale në live. Në qoftë se ai, a është i pasur, nuk ka si gjë fytyrë, unë si më live TikTok, vlla, rëp të motrë dhe dal pa brek. Dal pa brek, e bllokoj dhe shit live, ja qi rëp pjellë. Se mi gozani vari karin. Kanë zi karin, ma kanë zi karin, ti që thet kanë zi synin. Ku kanë zi në pjellë motrës tate, qifsha rëp në pjellë. Edhe ma në zi synin nuk ka në gjo, o kari. O vllaj kari. Se tre veta do mos do me të kap në i grusht, vari kari. Po se më zi, dje të nisë më zi. Kanë qenë tre vetë. Po tjere qifsha rëp. Ti që ishe të rujt, o pjellë motrë, që po rush atje ke mali. Që ishe të rujt pjellën e motrës tate, e qifsha motrën pjellë. Qifsha nërën e familje. Motrë shkërdhim pjellë rëpsh. Pa ma kanë pa karin sallat. Ti që the karin ma kanë pa sallat. Pjellë motrës se ndrova dhe hotelin në rëpshin, se pa na vjen e i shtet. Qia motrën, se vjen e i shtet aty se spionojnë këto. Motër qimat. Se ta mirë që bëjnë pa besi, po spionojnë edhe më shtet. Motër shkërdhima. Nuk e di kush ka qenë, vlla, është një me mjekër, se unë si njeh ato. Unë e di që janë nga dy vllezën, plasi kari për to, një me mjekër ishte ai, a kupton? Një me mjekër që shto një pak si kok, si kok madh, pak kokën sa unë, pak më të madhe. E më tha mu ja boni, tha, që ke pas me bakë, do të shpisë mu s'më kujtu, ja ka bakë, thashë, që bakë është? Ç'punë kam po, po s'më kujtu. Mrapa më e blujtë se kush janë këta bakat, që janë ata pjell motra, ata vllezit, motrat më ziu. Rëp shkërdhimat. Po ti bane be, po se di e pjell rëpsh, o të qifsha nerën e familjes. Ku o di unë rrët kari, se kush ishin bakat, o varikarist. Unë thash sa është emër bakaj. Unë kujto sa është emër, kjo shajt baka, tha. Ku disha kush ta baka? Po ma kanë ma kanë fut, ma kanë fut llapën bole. Po dala i pjell motra ai çka ka ai, një me mjekër se se diu kush është Amarildo, a është rëpshim tjetër nuk e di. Dale, qoftë se a burr dale, the edhe story thoj ja ku jam, a kupton? As më ka prek, as më ka bo. Qoftë se ai nuk ka të nxime shoku, unë përfundimisht nuk hym TikTok. Me rëp shtëpie. Qa nxjerr foto. Tha jam Marildos, nuk e di kush ka qenë, një me mjekër si temin e kishe, të mushme, ishe pak flok, kishte flok, me thonë drejtën, a kishte pak a shumë se fiksova, kaq. Po të ketë ba mërë video plasi kari mu, të ketë ba mërë rrot kari, shi si jam unë, unë jam për qef, unë i kam rati vdek familje, unë për vete jam i knaqëm, mu s'ma kari, qoftë se don, Ja le sot në lokacionin, ku ti doje kari, që këtë organizohem unë, edhe të vije. Qoftë se burrë të gjujnë kallash. Plasi rrota karit. Ik ma ti qifsha arab me që këtë live se qenë. Qifsha arab. Zire foto, thë. Ku ti qa foto për po thuni? Ha, se na qatë kari, ju lau, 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 na rritë majnë e karit, vlezët e karit. Mirë ta ka ba, e këma se pa të qirë, rap ty. Më më ka rrojt karën e të qifsha në e motrës, o të qifsha në e familjes. Se për po na marrë që internet, kari. O, të vinë ku t'i dojë, a i ka pshajt ato? Me që thojnë ato, po, edhe jerë, pjellë e motrat, a erdhën, ma ngër karin, dale njëri nga ta dy vlezët, kush ka qenë, se di kush ishe me vjegër, dale, qofë se ai nuk ka shenjë ftyrë, ai pjellë motre, atëherë unë shoku që duhen në TikToku, as mjerë mo, dal pa brek me rëp shpije. Pa ja, plako, a e hangër karin vdek familja, a e hangër karin pjellë rëpe, ja kam fut vdek shërp, me ja kam erësu syj. A që shtu e kam, në rri me terezia, kupton? Si kusë një me pa me kry, si pjellë motre ka nejtë. Kqyra të syni, për që me kqyra të syni, më të qifsha motrë, pjellë. Që a syni thu më të qifsha rëp, se funi funit edhe mund zi nuk ka në gjë, o pjellë rëpsh. Se nuk o, nuk o ziva me dy fëmijë të vegjël. Se ishin tre veta më hangër karin. Kush ishte vetëm, o kar, se ishin tre veta. Tre dhe një pjellë rëpsh në kodër katër. Katër veta, një rrit atje baterojë si rëpshi, të tre tjerë ishin këtu me mu. Njani bate vidje, e qifsha rëp pjellë. Ta shi vidja motrën. Pa po, kujdes se kanë me ma lidh karin. Kanë me ma lidh karin, ja u shi motrat bje pjellën, shkoj ja u marr kallashin, ja u shkardhej rëp në pjellë nanë e motrë. Pjellë motrat rëp shkardhima. Ma kapen karin, ma kapen, atë kapen, thot njani, po ma kapen karin. Ma kapen ma shlu, pa i vje gjena për atë vajzën, po me rëp shpije. Gjenaja vajza ujë shok, më këta s'kanë sedër, s'kanë burrni, këta janë rëpshi, marë por. Tjeti me femën, mirë me femën, po të hangër buk. Shia motër shok, vin nga mrapa si motër qima. I ka jerë pa myllën, vari kajnë, se pa marrë që internet. Po të ma lidhë dhe kajnë e burë, ma lidhë dhe kajnë ashta. E, po i gjerë, se pa në marrë që kjo internet kari, shia rëp pjesë, se di ku kari një pësi të ashtë rëp. I ka, hajt, ju që ju ka bo qevi.